qëllimin diferencial të shpeshtë e sot nga 7 në 26 apo 27 gradë Celsius, vlerë me ullë dhe me lartë në rang territori për ditën e sotme, ndërkohë edhe dita e shtunë dhe diela. Fundjava sjell kryesisht qëllimin diferencial janë kritë leta dhe kalimtare në zona lokale, ndërsa dita e hënë sjell diferencial disi më të dukshme. Për sa i përket vlerave termike, nesër presim një rritje të lehtë të temperaturave në mëngjesin, me zid më pak se sa 1 grad, nga 8 në 27 pritën temperaturat e ditës së shtunë, po ashtu kemi ditën e diel me një rënje të lehtë në orët e mesditës, është e hëna që sjell 1 grad rënje në mëngjes dhe në mesditë. Për ta përkufizuar këtë fundjavë me diell dhe temperatura relativisht të larta temperaturat e mesditës, freskët mbetet mbrëmja orët e natës, por edhe mëngjesi. Pak a shumë të njëjtat kushte të motit dhe njëjta fushë termike na shoqëron deri në fund të këtij muaji, por edhe ditët e para të nëntorit. Shumë shpejt gjatë javës së parë të nëntorit, sikundër e kemi thënë, do të kemi rënje të ndjeshme të vlerave termike në të gjithë territorin shqiptar. Termometri pritet të zbresë shumë pranë zeros në zonat malore në orët e para të ditës, kjo për javën e parë të nëntorit. Ky është i gjithë informacioni i motit për dita jonë. Bashkë do shihemi sonte në mbrëmje.